Live from Tirana. Live from Tirana. Jemi rikthyer në Live from Tirana në pjesën e tretë, pasi ka kaluar ora 12 dhe patëm disa aksidente të vogla të cilat na bën më mirë dhe kemi këtu në studio Andi Vrapi. Mirë se ju gjeta. Nuk e di çfarë do të thuash ti që na bën mirë, mua s'më bën mirë këto aksidente. Po shikoj se thon kur derdhet kafja lek. Po, ajdi shalla. Shpresoj. Manifesting. Sa më shumë ti të mundur. Faktikisht arsye pse ftova Andin në ditën e sotme ishte se me që kishim dhe top listën pak më përpara, po mendoja po sikur të gjykojm pak këto postimet që bëjnë këta VIP-at dhe thash me vete kush jam unë që të gjykoj këta? Nuk jam Andi Vrapi. Kështu që edhe unë do thoja kush jam unë të gjykoj, po jam Andi Vrapi. Gjëja që ditë bëj më mirë në jetë. Jo, bëj shaka se s'është gjëja që ditë bëj më mirë në jetë. Cila është gjëja që ditë bësh më mirë në jetë? Në fakt nuk e kam menduar deri më saj tani. Po se di, do më gjëja që mund të bëj mirë në jetë. Shiko, koncertet e mia në dhomën e gjumit i qaj për zotin. Okay. Edhe pak domethënë do filloj të kem aq shumë vetbesim se do filloj të charxoj njerëzit që të vinë të më shohin. Kështu ta filmosh edhe ose ta filmoj edhe ta bëj me subscription Instagram edhe po, pak ose dhe në OnlyFans se grine siç e kishim të ftuar më përpara, po na jo, thoshte që nuk është vetëm për këto. Nuk është vetëm për ato, por në Shqipëri paragjykohesh shumë edhe unë nuk kam ndërmend tani të gjykohem nga shqiptarët. Do vetëm të gjykosh. Duhet t'jem panelist, jo konkurent. Okej, okay, shumë mirë. Ne do fillojmë një nga një me të gjitha këto profilet tanë, sepse javën e kaluar në Social Top 5 kishim gati një muaj që nuk po ndiqnim më këta personazhe tanë të dashur. Nuk se keni humbur gjë, me thënë drejtën, po hajt. E tha Andi Vrapi këtë. Jo, okay. Ma më doni, ju lutem. Okay. Do fillojmë njëherë me personin që ishte në vendin e 10, të cila ka patur një zbritje prej 3000 ndjekësve dhe është Nita Latifi. Çfarë poston Nita zakonisht në Instagram? Dhe pse mendon ti se ka ardhur këtu? Këlis po shohim. Ah, po shohim atë të kësaj jave. Të kësaj jave. Okej, hajde merrem me të javës të kaluar, për problem. Jo, më thuaj mi bëj kështu surprizë, s'ka gjë. Jam po të njëjtët njerëz. Po të njëjtët, po ti s'ka ndryshuar ditja. Është si Billboard Hot 100, që po të njëjtat emra janë, thjesht ndryshojnë pozicionin. Po, ajo është një gjë. Është Nita Latifi që kemi në vendin e 10. Ka humbur Nita. Ka humbur 3000 ndjekës nga java e kaluar në këtë javë. Shiko, është e kuptueshme që është disa nga personazhet Big Brotherit, në mos të gjithë, të humbin ndjekës sidomos këtë periudhë, sepse edhe përgjatë verës kanë qenë personazhet ndoshta më të përfolur të 3 muajve, por me nisjen e sezonit të ri televiziv, natyrisht, në mënyrë logjike, vëmendja do fillojë të shkëputet nga ta, sepse lindin personazhe të rinj, nisin programe të reja me fytyra të reja dhe me emra të rinj, kështu që vëmendja bie dhe nuk është më e gjitha mbi ata. Për Nitën e justifikoj totalisht, sepse as nuk është një person që është shumë aktiv në Instagram, e vetëm mënyra që Nita të jetë aktive në Instagram është për të promovuar punën e saj apo ndonjë postim nga përditshmëria, por nuk është ndoshta më shumë aktive se ndoshta personat e tjerë, edhe detyrimisht edhe më atraktive nga ana e social medias për sa i përket personazheve të tjerë. Po ndërkohë edhe një tjetër që ka patur po të njëjtin numër zbritje në ndjekësve është Efi Dhedhes. Edhe Efi ka një zbritje. Në fakt habite me Efin, sepse Efi ka qenë në qendër të mendjes, është përfolur të paktën këto ditët e fundit. Para filloi një herë që më heqën nga Instagrami të Luizit dhe dramën e ministrja e brendshme jashtme. Edhe okay. Pastaj ishte edhe deklarata që dha në Top Channel që nuk kishte pranuar që të ishte pjesë e filmit në kuadër të dashurisë, që xha e bëri xhirën e vet të portaleve. Nuk është shumë aktive, unë ndjek Efin personalisht në Instagram, nuk është shumë aktive, poston shumë rrallë ose ndonjëherë ndonjë bashkëpunim që ka me biznese të ndryshme, kështu që janë lodhur njerëzit si të thuash pa, edhe than përderisa ty të hoqë Luizi do të heqë unë. Jo, shiko, ka edhe një gjë. Nëse nuk do kishte ndodhur këto gjërat publike që kanë ndodhur për shembull për këto ditë për Efin, ndoshta humbja do të ishte shumë herë më e madhe sa ç'është. Ah, okay. Pra, nëse humb 3000 ndjekës dhe ka ndodhur diçka publike me X emër për shembull, nuk mendohet vetëm që ka humbur për shkak të kësaj arsye, por ndoshta kjo mund të jetë arsye pse nuk ka humbur më shumë se ç'mund të humbte. Okej, okay, ndërkohë që ka humbur dhe 1000 ndjekës është edhe Dea Michel. Çuçi. Po, Dea Michel ka humbur 1000 ndjekës nga java e kaluar. Ka vajt në 301.000.
Okej. Me shkreta. Me shkreta. Isha do po i rriten. Dhe njësoj dhe me Dejan faktikisht, edhe gjë që edhe mua më çuditi sepse ka dalë edhe traileri i ri të filmit Në kuadër dashurisë, po, edhe Luizi. Luizi ka pasur Luizi ka pasur një trend, në fakt uljesh të numrit të ndjekësve përgjatë gjithë verës. Ka pasur, ka qenë, kurba ka qenë ulje me ulje ngritje, nuk ka pasur dy herë ngritje. Dhe unë mendoj që fakti që ka dalë traileri, ka dalë edhe lajmet promovuese për filmin, ka dalë edhe stillsat nga disa skena të ndryshme të filmit, kjo ka bërë që ndoshta mos humë shumë se çka humbur aktualisht. Kështu që duhet ta kuptojmë që humbjet në Instagram janë edhe gjë normale, sepse Instagrami her pas here skarçon të gjitha accountet fake që ekzistojnë në platformë, dhe normalisht që ulen edhe numrat e ndjekësve. Ose ka njerëz që ngrihen, po. Don hajt ja, ndërpapshëm në Instagram. Normalisht ndodh kështu, çdo fillim Big Brother ose çdo fillim sezoni televiziv, fillojnë njerëzit më bëjnë masivisht follow. Mbaron X program ose sezoni televiziv, fillojnë ikin. Ikin direkt. Sepse ndoshta janë të interesuar vetëm për të parë çfarë do thuash për shembull gjatë filmit, çfarë do thuash gjatë verës, çfarë do bësh gjatë verës. Meqë do ikin dhe ndjekësit, do ikin pak dhe ne sepse kemi reklama tani për të dëgjuar edhe do rikthehemi njëherë me vazhdimin e listës së Social Top 5. We found love, Rihanna në bashkëpunim me Calvin Harris. Një këngë e vjetër, po. E vjetër, nuk shumë e vjetër, se 2011, ka kaluar 12 vjet. Okej, ti vazhdo me traumat e tua. Po do toja, na ka shkuar Ita duke gjuar këtë këngën dhe we didn't found love. Yeah, we found Rihanna, love in a soulless place. Why you lying, Rihanna? Por Rihanna e gjeti, te kalemoni dytë tani. Unë vazhdoj akoma mendoj që është me Drake-un, po ky është më vetë tjetër. Be, s'ka gjë, ke ngelur në të kaluarën. Po, po. E mirë, rëndësi ka që nuk është me Chris Brown. Qyq, ajo që është Lyvenit. Ne vetë vazhdojmë me këtë dallaverët tona për personazhet që jam pjesë Social Top 5 dhe ai që më çuditi pak në fakt, me faktin që ka ngelur njësoj që nga java e kaluar deri tani nuk ka patur as britje as ngritje, është Armaldo, i cili është edhe konkurent tashmë në Dancing with the Stars dhe mendova se prej asaj do kishte një lloj rritjeje. Ja. Po nuk ka filluar akoma Dancing, kështu që është kuptosh. Është akoma herët. Është akoma herët për të pasur një rritje, mendoj që do të ketë rritje. Armaldo është treguar shumë aktiv gjatë gjithë periudhës, ka qenë me koncerte në të gjitha sheshet e vendit. Së fundi u bë dhe lajm për atë gjën që ndodhi në Shkodër me Ka ndodhi në Shkodër. Po këndonte Armaldo dhe gjithë turma e Shkodranëve ishte Luizi, kishin akoma në maj të 2023-shit. Nuk ishin abdituar akoma me gushtin shtatorin e 2023-shit. Edhe bëri gjiron në rrjetet sociale, plus Armaldo është treguar konsistent në postimet e tij, plus që është pjesë tashmë e diellës me një rubrikë me gurrën popullore, kështu që është fytyrë prezente në televizion, është në rrjetet sociale aktiv me postime, është edhe në jetën e përditshme, është i prekshëm, domethënë me koncerte, kështu që ka një arsye pse ka qëndruar në vend. Okej, okay, pra, se javës së kaluar, domethënë ka numri ndjekësve që ka fituar është i njëjtë me atë që ka humbur. Okay. Pra nuk ka një balancë. Është si pun bilanci kompanie me humbje ose me fitime. E këta të financës që gjithmonë nxin jetën. Ndërkohë edhe po njësoj siç ka qenë edhe javës së kaluar, po ndërkohë javën e kaluar Ronaldo ne kishim në vend të parë se kishte një rritje prej 50,000 ndjekësve. Bravo Ronaldo. Dhe tani ka ngelur në vend dhe është akoma në numrin 201 mijë ndjekës. Do ta më thën të drejtën, të jemi sinqert, do ta mirë kuptoja rritjen kaq me hov të Ronaldos me 50,000 ndjekës, që më thën drejtën nuk janë pak, janë good job, janë shumë. Aq kam total un pak a shumë. do ta mirë kuptoja për shembull në periudhën që ishte te Kepi dhe u mundoi të bënte meme në Instagram edhe të bënte lajme. Që të ishte e mirë kuptueshme të kishte ai shumë ndjekës, po një periudhë që Ronaldo ka qenë paksa i heshtur, duke qenë se është marrë me përputhen dhe vetëm gjërat që ka postuar kanë qenë mirënjohja dhe fakti se si Olse ka besuar një pozicion në prapaskenat e përputhen. Nuk e di se uaj qyshtek, si qyshtek, po halali qoft. Domethënë nuk kemi negativ, më thënë drejtë. Nuk kemi pse aludojmë, jo i ka ashtu, jo i ka ashtu. Nuk e tha njëri këtë gjë. Jo. Njerëzit mund të mendojnë, domethënë. Se ndoshta i ka bler. Po, mund të mendojnë. Unë do blej atë programin që tregon. Ti mendon që i ka bler? Unë nuk ja kam idenë fare dhe me thënë të drejtën, nëse i ka bler, mirë ja ka bër, nëse si ka bler, bravo i qoft. Ka një problem për gjithë ata që na ndjekin.
ka shumë personazhe që mund të blejnë ndjekës në rrjetet sociale, po më besoni që nuk do ja shohin hajrin për dy arsye. E para sepse në momentin që ti fillon blen ndjekës, sado pak të blesh Instagrami direkt të ka domethënë sistem në targeton, edhe nuk të jep aq vizibilitet sa mund të jepte nëse ti nuk do i blije këto ndjekës. Pra, Redi për shembull që ka 30.000 ndjekës, ka vizibilitet. Ka për shembull 100.000 persona që e shohin pavarësisht se nuk e ndjekin. Në momentin që Redi do blej për shembull do shkojë 100.000, do i ket apo nuk do i ket më 100.000 njerëz që do ta shohin edhe në mënyrë organike të fshehur. Aha, okay. Në Instagram. Kështu nuk mendoj që është qefi i madh që ti blesh, se sa më shumë është më e rëndësishme që të kesh njerëz që të ndjekin dhe të shohin pavarësisht se numri aty followersave të duket pak sa i ulët, më shumë se sa të kesh atë numrin ndjekësve të mëdhenj, dhe nga ana tjetër të mos përkthehet pastaj kjo në klikime. E kuptoj. Tani vazhdojmë me personazhin tjetër, e cila ka ngelur përprap po në vend, është Casey Medini. Bravo dhe Casey. Okej, bravo Casey. Do të thotë i njëjti arsyetim dhe për Ronaldon. Okay, i njëjti arsyetim dhe për Ronaldon. Ndërkohë kemi dhe Jori Dellin, e cila ka ngelur përprap në vend. Po, Jori, po unë mendoj që Jori ka qëndruar në vend numrole, të themi, sepse në trendin e humbjes së ndjekësve, ajo ka fituar përsërisht njëjtin numër ndjekësish për shkak të lajmeve dhe videove dhe fotove që ka postuar me dashurin e ri me raperin italian, dhe ka goxha vëmendje Karshi Jori dhe lidhje së saj të re, kështu që është e kuptueshme që të mos të ketë dalë me humbje. Pra Jori është Taylor Swift i on që ka është ka një lidhje të re dhe po i shton ndoshta bëjton dhe fam njëri tjetrit. Vazdojmë dhe personazhet që kishim në vend të dytë që ka ngelur po prap në vend është Kiara Tito, po ndërkohë Kiara ne kishim javën së kaluar po prap në vend të dytë, po kishte 40.000 ndjekës plus. Nga hera fundit që ne e kishim monitoruar në Top 5. Do bëja në fakt të njëjtën arsyetim si për më falë, si për Ronaldon dhe për Casey-n. Po ka një gjë që fotot e Kiarës, videot e Kiarës qarkulluan edhe pas 30 vjetorit të martesës së mamit dhe babit vet që bën një dasëm në Thonjza. Kështu që në një farë mënyre edhe mund t'ja justifikonim që janë organike dhe kështu, plus nuk e kam parë shumë aktive duke postuar në story, po ka postuar disa rilca që përmendet dhe Luizi dhe normalisht lidhja gëzon goxha vëmendje në rrjetet sociale. Kështu që është e kuptueshme, nuk e di çfarë ndodh tani jam mbrapa, kështu që shohim. Okej, okay, edhe mbyllim me atë Kigjin. Me Olta Gixharin, e cila ishte me e vetmja faktikisht që ka dalë me plus. Po, është e vetmja me plus, është me 1000 ndjekës plus, se faktikisht doli edhe traileri i filmit. U shpallë edhe që do jetë antar i juristë Dancing with the Stars. Ka qenë gjithë verës, pra nuk ka pasur një verë bosh, edhe thjesht ka ndaj lajme out of nowhere që ti jesh dashur të rikuperoj numrin e ndjekësve që po humb dhe pastaj të dali me ndjekës plus. Gjatë gjithë verës Olta ka postuar në Instagram që qenë aktive dhe me pushimet e saj apo dhe me xhirimet e filmit. Sidomos postimet me Sara Hoxhën e Letrit kanë qenë ndoshta disa nga postimet më interesante të kësaj vere. Pastaj doli traileri i filmit, intervistat që ka dhënë qoftë në Top Albania Radio apo edhe në Top Channel për filmin, nga ana tjetër edhe lajmi si antare e juristë Dancing with the Stars e kanë, domethënë ka pasur një pas post Big Brother, ka qenë gjithkohës e përfolur, e klikuar, kështu që nëse është në vendin e parë dhe do vazhdoj të mbetet në vendin e parë, është komplet organike, nuk mendoj që ka njerëz që të thotë i ka blerë, se nuk ja. Blesh 1000. Se blen. Se blen not worth it. Sa 5 cent. As ata sta ofrojnë më si mundi 1000, 10000 çip. Tamam, vërtet. Okej, ne do të shkuputemi vetëm për pak, do të vazhdojmë pas pak dhe do pyes Andin se kush mendon ai patur dhe ne në Social Top 5, mos e kthe përgjigjen tani se do e kthejmë pasi të rikthehemi që dëgjojmë këngën e Dafina Zeqirit me Bruno dhe Klajdin, Xhane Xhane.